Në kuadrë të konkursit të shpallur nga Bashkimi Evropian për mbështetjen e bizneseve të vogla dhe të mesme, është mbajtur infostacioni i radhës në komunën e Bujanocit. Ky konkurs përfshin bashkësitë lokale dhe dy rajonet e Serbisë Jugore, ku janë të përfshira dhe komuna Bujanocit dhe ajo e Preshevës. Evgenia Islami, asistente në programin EUPRO për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, na tregoi mollësisht në lidhje me këtë konkurs, përmbajtjen e tij, qëllimin dhe infostacionin të cilin po zhvillohet. Në këtë konkurs, ndërmarrjet e themeluara nga 1 janari i vitit 2016 deri më 31 dhjetor të vitit 2017 mund të aplikojnë me projekte me vlerë prej 10.000 deri 20.000 euro, ndërsa ndërmarrjet e themeluara nga 1 janari i vitit 2013 deri më 31 dhjetor të vitit 2015 mund të konkurrojnë me projekte me vlerë prej 10.000 deri në 30.000 euro ose deri në 50.000 euro. Programi EUPRO është një program trevjeçar i cili merret me zhvillim mbulon 99 komuna në rajonin, dy rajone, do me thonë Serbis, rajonin e Shumadis dhe Serbis Perëndimores dhe Serbis Jugore dhe Juglindore. Këtë program e financon Unioni Evropian me 25 milion euro, kurse kjo prezentimi sot bëhet për shkak të konkurset që kemi të hapur për përkrahjen e ndërmarrësve, ndërmarrjeve mikro dhe të vogla. Konkursi është i hapur deri më 6 korrik. Të drejtë për të aplikuar kanë të gjitha kompanit respektivisht ndërmarrje të cilat merren me prodhim dhe me zbatimin e shërbimeve. Të drejtë konkurimi kanë ndërmarrje të cilat janë të regjistruara nga fillimi i vitit 2013. Do me thënë nga 1 janari vitit 2013 deri më 31 djetori vitit 2017. Ne fillimisht kemi organizuar 10 infosesione në 10 qytete më të mdha të Serbisë cilat marrin pjesë në program, por duke parë se interesimi me të vërtet ka qenë shumë i madhë, atëherë kemi bërë përpjekje që të organizojmë edhe infosesione shtesë, një nga këto është edhe kjo që po organizojmë sot në Bujanoc, me shpresë që t'i mundësojmë edhe kompanive nga Preshevë dhe Bujanoca, gjithashtu edhe nga Vranja, që përsa afërmi të njoftohen me kushtet e këti konkursi. Mendoj se edhe sot interesimi është mjaft i madh, duke parë një numër kaq të madh që është duke marrë pjesë në këtë prezantim sot. Ideja me të vërtetë vetë konkursit është mjaft e mirë, sepse ne japim jetë të pakthyeshme. Vetë konkursi ndahet në dy grupe, në dy lote, si quajmë ne. Në pjesën e parë, në lotin e parë, kanë të drejtë të konkurojnë firmat të cilat normal i plotësojnë kushtet, si thashë edhe më herët, të regjistrimit, me 10.000 deri me 20.000 euro, kurse firmat në pjesën e dytë ose lotin 2 që marrin pjesë, ato mund të konkurrojnë prej 30 deri në 50.000 euro. Do të thonë, nga 10.000 deri në 50.000 euro, mjetet pakthyeshme, normal që është një ndihmës shumë e madhe për firmat, që të forcojnë edhe të rrisin bizneset e tyre, gjithashtu pra qëllimi, si thashë, është që të bëhen sa më konkurrent në treg. Kjo të ndihmoj sigurisht edhe në punësimin e njerëzve, që është edhe një nga qëllimet kryesore të vetë konkursit. Ky program ndihmon ndërmarrjet e ndërmarrësit e bizneseve të vogla dhe të mesme, duke i dhënë mjete të pakthyeshme, me qëllim rritjen e tregut të punës si dhe zhvillimin e bashkësive lokale.